Чакаме. Чакаме. Каму бе обидал ме? Кој е умбе? Кој е умбе бидони? Кушта мори? Кушта мори бидони, фор, кушта мори бидони? Бо бо! Кушта мори бидони? Кушта мори бидони, фор? Кушта мори бидони? Është inekuacioni fuqi së parë me një ndryshore. Ky inekuacion zgjidhet në këtë formë. Së pari, balansojmë një sinekuacion. Dhe marrim ekuacionin A ndërto balansojmë një sinekuacion. Që ndodhë dhe A ja është në të parë një zero, ose B-ja është në Gjitha bidonin! E sheqe se kishte humbu? Kujtja dhe? Kujtja dhe? As kujt më bëbi? Kujtja dhe? O bëbi, po t'lute më beso kur t'them! Më thoj ku e gjete, më thoj ku e gjete! Thol kushta dha, kushta dha! Babi, po të thash? Më thuaj ku e gjete, më thuaj ku e gjete! Ç'është kjo? Koba! Ç'është kjo? Nuk e di se të qalët! Babi, të lërë po! Ullë, ullë, ullë! Këtu, këtu! Tregoj të vërtetën, babit! Tregoj të vërtetën, kush ta ka bërë këta? Po të thash, babi, po të i dek të kush ta ka bërë? Dhe këteme? Po të e grizo, babi, po të dhe njerë! Ati! Po bërë ti? Po do bërë ti? A do vesh më përuj, po?
Lorit, lode! Pazar, pshat. Ti po erdhe herët nga shkolla, mos e mërzit papit. Dhe i shkriti për ne për punon. Pra ndaj për hap dhe pusin që ti. Mos të rrëtë është duke mbajtu e. Mirë se ma? Shiko sa bukur, flokët. Kusht i ka prerë? I prerë atje vetë.